Ishte organizimi i panajirit të parë solid i sporteve ekstremi organizuar në Kejt Shadrëvanit në Prizren, e ku me pjesëmarrje nderuan edhe Ministri i Kulturës Kujtim Gashi dhe Kryetari i Komunës së Prizrenit Mytaher Askuka. Me këtë rast, Ministri i Kulturës Kujtim Gashi ka uruar këtë organizim dhe thasë organizimet të mëdha fillojnë me organizimet të vogla dhe pastaj bëhen madhore. Tashmë është e ditur se edhe ky është organizimi i parë në Kosovë dhe do të ketë përkrahjen e ministrisë tonë. Atraksioni veçantë janë sportet ekstreme dhe tashmë po bëhen atraktive dhe po bëhen gjithnjë e më të kërkuara në botë. Kryeqyteti historik dhe qyteti trashëgimisë siç është Prizreni tani më ngadalë po kthehet edhe në një qytet të zhvillimit të sporteve. Kjo nuk do të thotë se mbështetja jonë kjo është e para, por ne do të vazhdojmë edhe më tej të mbështesim, ka potencuar Ministri Gashi. Ky panajir i sporteve ekstreme, në momentin kur ky projekt ka ardhur te ne në Ministri, ka qenë një ide edhe një projekt i jashtëzakonisht i mirë, i pëlqyeshëm edhe prej ekspertëve tonë brenda Ministrisë së Sportit. Dhe e kemi pa të arsyeshme që ta mbështesim në mënyrë që t'inkurajojmë gjithë këta shoqata të cilat janë pjesë edhe të sporteve ekstreme si një atraksion i veçantë të sportit, ta mbështesim dhe natyrisht kjo nuk do të jetë mbështetja e parë për këtë panajir, për shoqatat dhe për gjithë ata që bëjnë pjesë në këtë projekt të këtij panajiri. Ne do të vazhdojmë të matë të krahas mbështetjes edhe ndarjes e buxhetit të madh që kemi për Prizrenin, për qytetarët e Prizrenit, për kryeqytetin historik të Prizrenit, ndajmë jetë edhe për aktivitetet sportive dhe unë e inkurajoj këtu edhe kryetarin e komunës edhe komunën që të jemi bashkë në mbështetje të sportistëve, të klubeve sportive në Prizren, edhe gjitha shoqatave të cilat në një apo tjetër formë merrem edhe me organizime sportive. Kryetari komunës së Prizrenit, Mytaher Askuka, tha se natyra që rrethon Prizrenin ofron kushte për sportet të ndryshme e në mes tjerash edhe për sportet ekstreme. Prandaj, urojmë organizatorët që ne kemi filluar tashmë me organizime të ndryshme, ku Prizreni po bëhet të vend i sporteve të ndryshme me karakteristika botërore. Ne, si e dini, kemi fillu javën e kaluar me paraglidingun, ku u mbajt gara Kosova Open, ku morën pjesë paraglidist prej vendeve të ndryshme të botës, edhe ka qenë 3 ditë dhe mendojmë që Prizreni duhet të jetë qendër e paraglidingut. Po në të njëjtin kohë ku e kemi Axhën Mexhit, Axha Mexhit si një pioner i sporteve ekstreme, e di që gjatë ditës është skiju në preval, pastaj i ka hyrë biciklës, me biciklën ka shku deri në Shec, edhe pastaj është lanë në Shec. Edhe Po, me tre mars. Me tre mars, po. Dimër verë, do më dhe gjithë tre mars, a i faktikisht skion në preval edhe lahet në Nashec, edhe Prizreni ofron këtë mundësi. Do më dhe ofron mundësi që gjatë ditës me skiju në borë, po në të njëtin kohë edhe me notu. Prandaj, unë i ftoj të gjithë qytetarë të cilët kanë interes që me zhvillu këtë turizëm, që të punojnë nga se Prizreni ofron mundësi të shkëlqyera për zhvillimin e turizmit edhe të sporteve ekstreme, edhe uroj të gjithë ata që kanë ndihmuar këtë organizim, nga se si tha edhe ministri, gjitha organizime zakonisht fillojnë si të vogla, po pastaj rriten. Po... Ky event ka zhuar këshërinë e shumë organizatave jo qeveritare, pastaj shoqatave sportive dhe vetë qytetarët e Prizrenit. Këtë event e përkrahen post Ministrisë së Kulturës, Komuna e Prizrenit, më pastaj Tika dhe Fabrika e Ëmbëlsirave Liri.